Gjykata e Kurbinit ka lënë në burg Vaniski Hiskun, i cili u arrestua 3 ditë më parë nga policia pas bulimit të një laboratori të kultivimit të bimeve narkotike brenda një magazine në Gjorm të Kurbinit. Referuar provave të paraqitura nga prokuroria, gjyqtari Olti Skrame cilësoi të ligjshëm arrestimin e 24 vjeçarit, duke vendosur ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg me afat 45 ditë deri në administrimin e rezultateve të ekspertimeve të vendosura për të kryer të akteve lidhur me posedimin dhe përdorimin e vendit të ngjarjes, si dhe të akteve të pretenduara nga personin në hetim. Ndërkohë, avokati të ndaluarit ka deklaruar se klienti i tij nuk ka lidhje me laboratorin e drogës, duke kërkuar një masë më të butë, por kërkesa u refuzua nga togat e zeza. Vraniski Hisku arrestua të premten nga policia Kurbinit në kuadër të operacionit Gjorm 2021, ndërsa u shpall në kërkim drejtori kadastrës në Kurbin Edmond Stojani. Sipas policisë, këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin në fshatin Fush Gjorm Kurbin kishin përshtatur katin e dytë të një magazine të marrë me qira me aparatura që shërbejnë për kultivimin e bimeve narkotike. Gjatë kontrollit të ambientit u gjetën dhe sekuestruan 205 bimë të dyshuara narkotike cannabis sativa të kultivuara në vazo. Gjithashtu në ndërtesë u konstatua një lidhje paligjshme me energjisë elektrike, e cila shërbente për furnizimin me energji të pajisjeve si llampa, aspirator, filtra ajrimi e tjerë që ndihmonin në kultivimin dhe rritjen e bimeve narkotike. Po gjatë operacionit në banesën e shtetasit Vraniski Hisku, është gjetur dhe sekuestruar dhe një armë zjarri pushk me dilbi të montuar. Ndaj 24 vjeçarit janë ngritur akuzat, kultivimi bimeve narkotike, armbajtja pa leje dhe vjedhja energjisë elektrike.